Muharrem Fejzo, kapedani I filmit shqiptar u largua nga kjo jetë. Trishtimi madh për artin shqiptar dhe një humbje në zinxhirin e vlerave kulturore shqiptare. Një nga regjisorët më të vlerësuar në Shqipëri. Muharrem Fejzo lindi në Kolonjë në vitin 1933. Ai kreu liceun artistik për skulptur në vitin 1954. Fillimisht nisi punë si skenograf në operetat Rusalka, Nusja e Shitur. Fejzo gjithashtu kreu studimet në degën e aktrimit dhe nga pasion një madh që kishte për kineman. Në vitin 1966, diplomohet për aktor dhe mëtej si regjizor në Institutin e Lartë të Arteve. Vite më vonë, u bë drejtori I Shtëpisë së Kulturës në qytetin e Kuksit. Përpara se të realizonte filmin e tij të parë, Montatorja, në vitin 1970, Fejzo punon si asistent regjizor në dy filmat artistik, Prita, në vitin 1968, dhe Njësit Guerile, në vitin 1969, të Hysen Hakanit. Gjatë karrierës së tij, regjizori Muharrem Fejzo realizoi mbi 10 filma të tjerë, midis të cilëve mund të përmenden Operacioni Zjarrit në vitin 73, Mësojntorja, Pranverë e Hidhur, Mëngjeset e Reja, si dhe filmin e tij të fundit Muri I Gjallë. Por filmi I tij më I shquar është pa diskutim Kapedani, ku ka qenë regjizor së bashku me Femio Shafin, komedia e parë e tij që edhe sot vlerësohet si një nga kryeveprat e kinemas shqiptare. Muharrem Fejzo mbante titullin Naim Frashëri dhe Mjeshtër I Madh. Puna e tij artistike do të jetë kujtimi më I mirë për të gjithë ardarsit. Vlera e artit të tij u gdhend ndër vite, nga dashuria për artin, profesionalizmi që kishte vetë regjizori Muharrem Fejzo. Vepra e tij është ruajtur e doruhet në arkivën e filmit shqiptar dhe një reagim të vetë këtij institucioni të rëndësishëm kulturor thuhet. Në këtë kohë të çuditshme, na bëhet më e vështirë lamtumira për mjeshtrin, artistin e shumë arteve, kineastin Muharrem Fejzo. Veprat e tij kinematografike, si dhe skenarët e paralizuar, do të mbeten në fondin e art arkivit qendror shtetror të filmit si material studimi për kineastë të ri, lamtumir mjeshtër. Edhe pse jo fizikisht, ai do të kthehet përsëri në kujtime nëpërmjet veprës së lanë në filmat më të njohur të kinematografisë shqiptare. Artisti Muharrem Fejzo luftoi 2 javë me virusin e pabesë, I cili nuk I kurseu as jetën. Lajmin se tani më ai u largua nga kjo jetë edhe vetë djali I tij, Gjo Artit Fejzo. Lamtumir babo, pushofsh në paqe në kratë të madhit Zot e të gjithë dashurve atje sipër. Më fal që nuk të përkëdhela dot, e së dhash dot një gotuj, nuk meritoje një ikje të tillë. Artisti ynë, miku ynë, babai I përgjëruar, bashkëshorti I jetës. Për largimin nga jeta, të artistit të madh Muharrem Fejzo kanë reaguar dhe shumë emra të njohur të artit dhe politikës shqiptare. Lamtumir Muharrem Fejzo. Dhe për mos të humbur asnjë emision nga Vizioni I Pasdites, ju ftoj të regjistroheni në kanalin zyrtar të Vizion Plus duke bërë subscribe këtu.